أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وسهل أخلاقنا بالحل، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسن. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه. صدق رسول الله فيما قال: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah e bën kabull këtë ditë, edhe inshallah Allahu xhalla shanuhu mëson që ditët e ardhshme dhe të mbetura të kalojnë mirë, rahat dhe shëndosh. Me ajetin të cilën e lexuam në fillim, jeni të adaptuar që të ndëgjoni, do të thotë ajetet në Kur'an i Kerim, kur Allahu dhul xhelali drejtohet njerëzve, ata i ndanë në dy kategori. Shumicën e ajeteve që ne zakonisht i plasojmë në mesin e besimtarëve janë ajetet të cilat fillojnë me ja e juhel ladhina amanu, o ju të cilat keni besuar, pastaj pason ndë një regull, për shembull namazi, Ramazani e tjera, ose ja juhel ladhina amanu, o ju që keni besuar, pastaj pason gjërat janë cilat janë të ndaluar, alkoholi, zinoja, vjedhja e tjera. Mirë, po këto ajetet do të thotë me ja juhel ladhina amanu janë shumica dërmuese e periudhës së Medinës, masë ka Rasulullah alayhi salatu wasalam në Medinë kanë filluar të zbresin ajetet me të cilët ndërtohet ngadalë shoqëria islame, dhe ato kanë karakter normativ. Do të thotë me ardhen e Rasulullah alayhi salam në Medinë kanë themeluar shtetin dhe shoqërinë islame. Dhe historikisht ajo është histori, domethënë, e cila daton me Rasulullah alayhi salam kur përpara herë mbi sipërfaqen e tokës është themeluar pushteti i cili udhëhiqet me ligjin e Allahut Dhul Xhelal. Nëse keni, domethënë, lexim në këtë drejtim, do të shikoni se shtet dhe pushtet nuk ka pasën as Musa alayhi salam, as Isa alayhi salam, as pejgamberët e të tjerë. Nuk kanë arritur të themelojnë shtet në emën të kushtetutës të cilët ata e besonin ose e cila ishte zbrit aty, dhe me te e o qeverisë shoqëri, ata nuk e kanë. Prandaj, nëse shikoni literaturën dhe mendimin, teorinë e të krishterëve, ata krejt filozofien edhe zbërthimin e kanë të bazuar në aspektin e dashurijës ndaj Zotit, pa rregull hiç. Për arsye se ata nuk kanë pasën pushtet në kuadër të Tevratit ose në kuadër të Injilit. Ne muslimanat kemi pasën, domethënë shtet dhe pushtet, të cilën e kanë udhëheqën, domethënë Kurani dhe Suneti Rasulullahit alayhi salatu wasalam. Këtë pikë është shumë rëndësishme e ditë muslimanët, për arsye se pastaj kur bisedojmë ne në të armën, domethënë shpalosim tema dhe muhabete, ne nuk duhet të harrojmë se jemi njerëz të cilët jemi si rezultat i një dinastie të gjatë dhe të gjerë. Domethënë ne muslimanët 18 shekuj e kemi udhëheqën botën. Nuk ka asnjë perandori, asnjë sistem, asnjë elitë dhe dinasti që e ka udhëheqën më së shumti shoqërinë njerëzore në emër të Allahut dhe pejgamberit tij sa na që e kemi. Këtë pse po e them? Nëse dikush e ka lexuar para një kohë shumë të shkurt te ne, në gazetën ditore ka qenë një artikull i një gruaje në Maqedoni shqiptar musliman e terenit ton, e cila vesh tjerave në tekst dhe më thonë bisedojke se hoxhallarët nuk kanë kapacitet dhe energji për të krijuar opinion publik. Me fjalë tjera, hoxhallarët nuk kanë dituri as aftësi për të krijuar shtet dhe menaxhuar atë. Kjo ka qenë tash frik në Maqedoni, dhe më thonë një gruaje shqiptark laike, e cila i kritikon të hoxhallarët, dhe më thonë më të madhe, për një arsye tjetër. Pastaj, mas disa ditëve e për cilë shashtipin, qofim se a i ban dikush replika saj, nuk patë, fatkecisht. A muhabeti ishte se ajo me siguri, dhe më thonë, nuk është informuar për dinastijen ose kalifatin e muslimanëve, të cilët kanë arrit aq shekuj, dhe më thonë, me radhë të mbajnë të freskët mendimin dhe idejen e menaxhimit dhe sundimit me resurset njerëzore
gjithsisht me krijesat e Allahut Dhul Xhelal. Pa dallim a ishin musliman mbrana pushtetit apo ishin edhe jo besimtar të tjerë të cilët kanë pasur trajtim të veçantë në kuadër të ligjit të Allahut Dhul Xhelal. Asaj u dashmë i thonë me një fjalë që s'i kemi thonë atje këtu i thoj masës se hoxhallarët janë kategoria më e thirrur dhe të cilët më së shumti kanë energji, vullnet, dituri dhe aftësi për të krijuar sistem me të cilin e qeverisin botën. Mirë po ajo e ka gjetë situatën sot, në thonë xhallarët të cilët s'kanë ndikim në krijimin e strukturave qeverisëse edhe mendojnë se gjithmonë historikisht ka qenë kështu. Ne do të thonë jemi njerëz të cilët kemi dalën dhe jemi trashëgimi e një kulture dhe civilizimi fetar të lashtë, të cilët bota ende sot e kësaj dite e studiojnë edhe është interesant si materje për të pa në të tëtë filozofien dhe sekretin e asaj se muslimanët me qka e ka nëdhejtë botën aqë shumë. Kjo ishë të më thonë si loj hirje e asaj që ne sonë të më thonë në ajetin që e parashërum është ja e johen nas, kja është ajeti periudës në Mekke, jo në Medine, ku Allah Dhul Xhelal i thyrte njerëzit me epitetin o ju njerëz, për arsye se në Mekke shoqëria nuk ka qenë ndarë në besimtar dhe jo besimtar, në fillim, kur ka zbrit. Edhe Allah ka të drejtë si krijues i krijesave, dhe më thonë, pa marë parasysh a janë krishterë, qifut, apo musliman, krejt janë krijesat e Allah Dhul Xhelal. Allah i ka thyrën, o ju njerëz, pa dalim besimi. I të ku rabbekum ulledhi khalakakum, o ju njerëz që unë ju kam krijuar. Keni frikë krijuesin tuaj, gjithsisht Allahun Dhul Xhelal, i cili ju ka krijuar juve. Njëherit, do më thonë, njerëzit e kanë obligim që ta njofin lartë madhërinë e Allahut Dhul Xhelal dhe aktin e krijimtarisë së ati. Do më thonë, akti i krijimit është nga Allahut Dhul Xhelal. Ai ka kriju dhe ka të drejtën absolute dhe patent mbi te, që s'krijon kërkush, Allahut nuk i ban konkurencë kërkush në krijimtarinë e gjeneratave të reja. Allahu me të drejtë të plot i ka thonë njerëzve, o ju njerëz, i të ku rabbekum, keni frikë, kujdes dhe besoni Allahun i cili ju ka krijuar. Min nefsin wahide, ju ka krijuar nga një shpirt, nga një njeri. Ai është Ademi a.s. Pastaj procesi ka filluar të difishohet dhe të shumëzohet në përmes krijimit të Havës dhe duke zhvilluar, në më thonën, pasardhësit e të tjerë. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan. Dhe prej këtij çifti, prej aktit të parë të krijimit, ku Allahu Dhul Xhelal ka krijuar Ademin edhe Havën, pastaj i ka dhënë shkaqet, sebepët dhe mundësit, i ka hudhë në te që gjëra e lindjes dhe shumëzimi i gjeneratave të tjera të ndodhë në formën sipas asaj që Allahu Xhelal xanu ka rregulluar. Thotë, ne prej atij çifti kemi krijuar shumë meshkuj dhe shumë femra, të cilët të gjithë janë robë të Allahu Dhul Xhelal. Nëse e pranojnë me argumente dhe vullnet, llogaritën musliman. Nëse nuk e pranojnë aktin e krijimit dhe se Zoti është krijuesi i qenies njerëzore, ato mbeten robë jo me vullnet të lirë. Do të thonë ai edhe atëherë është robi i Allahut, nuk mund të dalë nga ajo, por nuk e pranon robërinë e atij ndaj Allahut Dhul Xhelal. Si rezultat i kësaj ai është nuk është musliman. Nuk është musliman, por është robi i Allahut Dhul Xhelal për arsye se nga ajo nuk ka mundësi të dilën. Njeri u është qenje e dopt, të cilit i mungojnë shumë elemente dhe sende. Njeri u është qenje e cila ka nevoj për të mbështet dikun në jetën e ti, si në aspektin material, si në aspektin shpirtëror dhe shumë dimenzionet tjera. Njeri u është qenje e dopt, e cila kërkon mbështetje dikun. Edhe kemi folën se nuk ka njeri i cili nuk beson në diçka, por Allah Dhul Xhelal i ka zbrit librat në përmes pengamereve të Musa, të Isa a.s. dhe të pengamere a.s. të vratin, zeburin, injilin dhe kuronin, me qëllim që njerëzve tua afron, dhe me thonë artikullin e quajtur besim, el iman, se njerëzve është në kërkim të asaj vazhdimisht. Mos gaboni ja ku është libri të cilin, dhe me thonë, Allah Gjeleshano e ka zbrit ekskluziv për njerëzve një cili kërkon të mbështet jetën dhe mbi jetën e ti në këtë botë.